çfarë i bashkon makinat super të shtrenta sportive dhe milionerët? Gumball 3000 sigurisht. Brëmen e kësaj të mërkurë mbi 100 makina nga markat më të njohura mbushën sheshin nën Tereza duke dhuruar një spektakël për qytetarët e Tiranës. Të apasionuarit pas makinave të shtrenta, që prej kohë shfrenojnë imagjinatën në filmat e servirur të Hollywoodit me makina sportive, këtë herë patën mundësi të ndiqnin dhe përjetonin makinën e ëndrave të parakalonte fare pranë këmbëve të tyre. I'm from Italy, Switzerland, and my popularity is from Romania. Gumball 3000 rikthehet në kryeqytetin e shqiptarëve pas 10 vjetësh, por këtë herë me një performancë edhe më të madhe. Fansat e këtij sporti nuk njohin mosh, kështu që edhe në shesh për të parë mbritjen nga Dubrovniku të karavanit të makinave, ndodheshin të gjitha grupmoshat. Pjesa e makinave, kur bënin xhirimet, pjesa e xhirimeve ishte shumë e bukur. Nissan GTR-i, dhe kam pas gjithmonë qef. Audi RS8-a, të tjerat, gjitha ishin Nissan. Ishte më shumë bukur. Kam ndjekur në YouTube Gumball, ishte shumë qeu shumë. Promovohet. Shqipëria është një vend shumë i bukur. Madje kishin komente që kaloni në Shqipëri si është vendi dhe presim të shihim. Do të rrini sot, mbaro me gjatë. Po presim von deri sa mund të bëra të shihë, besoj se do rrim. Po. Po ishte bukur edhe e shijuam me fat. Ekstra. Gjithë po. Rolls Royce. Ndo xhirimet që bën apo? Po, po, shumë bukur. Normalisht Ferrari dhe Lambo. Ti e kshoj priste? Jo, më nxet, më nxet. Organizatorët e këtij eventi, që do të shërbejë jo pak dhe për të promovuar vendin tonë turistik në Bar Globin, janë entuziast për mikpritjen që u bë skuadrës së Gumball 3000. Po janë nga gjitha vendet e botës, bëhet në 5 shtete të ndryshme. Startimi tani është në Shqipëri, nesër do shkojnë edhe në Mykonos dhe do jenë edhe vende të tjera që do vazhdoi. Po prap, e njëjta festë, e njëjta atmosferë. Parë kanë qenë vetëm 10 makina pjesëmarrëse, ndërkohë sot janë 150 makina. Kështu që Ka shumë pjesëmarrje dhe ka shumë atmosferë. Do e gëzim edhe do festojmë shumë, edhe do bëjmë xhiro me makina dhe do bëjmë spektakël. Tirana ishte destinacioni parafundit, ku grupi do të përmbyllë këtë garë makinash në ishullin grek të Mykonos, por synimi i kësaj gare është të mbledh sa më shumë të ardhura për të dhuruar përbamirësi.